Ja, çfarë do të thotë kur na bjen dhëmbët si fëmijë në ëndër? Psikologu britanik Ian Valke është i specializuar në ëndra. Në këtë mënyrë, ai analizoi pacientët e tij në një seancë dhe për këtë arsye konsiderohet si ëndrimtar. Ai e praktikon këtë praktikë të veçantë analizës për 30 vite dhe deri më sot ka regjistruar dhe koduar më shumë se 150.000 ëndra. Gjatë ullëtimeve të tij të gjatë, Welke ka arritur në përfundimin se shumica e njerëzve zakonisht shohin 9 ëndra specifike, të cilat zbulojnë në mendimet tona më të thella. Një nga ato ëndra është edhe kur shohim sikur na bien dhëmbët si fëmijë. Por çfarë do të thotë kjo? Dhëmbët simbolizojnë vetbesimin dhe ndjenjen për veten, ndjenjen se mund të kontrollojmë situata rreth nesh. Pra, kur shohim se po na bien dhëmbët, befas ndejmë se diçka po na kërcënon dhe humbasim vetbesimin. Jetët tona janë në plot me sprova, ne duhet të marrim këtë vendim dhe të mos ndjehemi të dobët sa herë që diçka nuk shkon me ne.